kishë përbërje. Fundi është interes kombëtar, ai që më thotë. Mirë, po sa i përket deklaratës së Fudës, ai lat kuptues se ai dëshiron që ta ftojë Avdijan, Cicilin edhe ka pasur lojtar. Lojë nashme kam e ftuar. Mirë, po deklarata e tij nënkupton që përkundër dëshirës së tij, problemi që ndron tek federata ku ai duket se ka thyer rregullat e që është shumë e vërtetë se para disa viteve ky problem veç ka qenë pak edhe në opinion, por se nuk poftuhet Avdijaj. Se nuk është vetëm me rasti tek Fuda, por edhe më herët është diskutuar çështja e tij, që ka thyer rregullat federatës, mirë po nuk është as i parë as i fundi që ka thyer rregullat e tilla, por duket që problemi i tij me federatën që ndron më thellë dhe këtu i mbetet federatës që diskutoj me të ta gjej një zgjidhje që nëse është në interes kombëtar, pse edhe mos ta ftoj. Unë ja kemi pasur probleme me lejtarë të si që Zhegrova apo Paçaroda që i kanë qenë media që kanë insistuar vazhdimisht që Paçaroda të rikthehet dhe pas një kohë të gjatë me disa letra kërkim falet e tij është rikthyer sërish në kombëtare. Edhe pse ka deklaruar që përderisa të është trajner në këtë përcën trajner për Gjiresin nëse ka bërë ka pasur që nuk do të vijë të luajë më për Kosovën. Po, a ke ndonjë informat çfarë rregulla ka thy Avdija? Jo, nuk është se kam shumë informata çfarë rregulla, por e di që nëse nuk gaboj ka qenë pas ndeshjes me Maltë, kur kemi fituar 5-0, nëse nuk gaboj atëherë diku në vitin 2018-19, kur Kosova kishte në formë jashtëzakonisht mirë në ligën e kumëve, edhe prej atëherë nuk e di që është ftuar më. Pa marrë parasysh se isha... E di që është problem më i thellë se sa i deklarata e Paçarodës apo veprimet e lojtarëve të tjerë që kanë qenë. Prandaj edhe federata nuk e ka lehtë ta rikthej, se do ta rikthej pak të mpando një kërkim falje si diçka tjetër, Avdijajnë, pasaj edhe lejtarë tjerë, do të mësuhën dhe do të bëjnë veprime të tila, ndo apo skandale, apo që ato që këtë qenë. Pa morë për asyqë cili dhe lejtarë tjetë për këtyne,